Po, të përshëndes Violo, në fakt vetëm pak qaste më parë ka përfunduar edhe mbledhja e grupit të Partisë Socialiste. Ka qenë kryeministri Rama i cili ka dalë nga ambientet e kryesisë të kuvendit vetëm pak momente më parë, ndërsa temë diskutimi ditën e sotme në këtë mbledhje ka qenë edhe komisioni i posaçëm antikorrupsion. Ky komision në fakt e ka nisur edhe punën e tij vetëm 2 javë më parë me kryetar zotin Fatmir Xhafaj pas kërkesës së socialistëve të bërë një muaj më parë për ngritjen e një komisioni të posaçëm me qëllim sundimin e ligjit antikorrupsionin dhe mirëqeverisjen. Pra janë këto 3 shtylla të kryesore të këtij komisioni të cilat kanë qenë edhe sot në fakt në qendër të diskutimeve në mbledhjen e grupit të Partisë Socialiste. Në fakt kryeministri Rama nuk ka lënë as pa përmendur edhe mungesën e opozitës sipas të cilit nuk do të ketë negociata me ta, por megjithatë nuk ka munguar asnjë tirje dhe as një ftesë publike sërish për të marrë pjesë në këtë komision, i cili ka vijuar prej 2 javësh punimet me mungesën e deputetëve të opozitës. Pra kanë qenë vetëm pjesëtarë të majorancës të cilët deri më tani kanë marrë pjesë dhe nuk kanë humbur kohë, duke qenë se ky komision do të ketë një kozgjatje prej 10 muajsh. Një tjetër çështje e diskutimi e rëndësishme ditën e sotme në fakt Vjol ka qenë edhe roli i kuvendit, të cilin kryeministri Rama e ka cilësuar të rëndësishëm në këtë fazë të komisionit të posaçëm antikorrupsion, pra angazhimin e deputetëve si dhe raportet e bashkëpunimit me drejtësinë, por nuk ka munguar asnjë falënderim sa i përket edhe institucioneve të drejtësisë ditën e sotme në këtë mbledhje grupi nga kryeministri Rama. Pra bashkëpunimi mes kuvendit dhe institucioneve të drejtësisë sipas kryeministit është një tjetër hallk e rëndësishme për të çuar përpara edhe punimet për komisionin e posaçëm antikorrupsion, i cili u njoftua nga vetë kryeministri në një mbledhje të rëndësishme muajin e kaluar.